thyen gjdo limit, grupi kines i kushton këm koronavirusit. Numri personave që po humbin jetën nga koronavirusi po rritet me ritme të shpejta. Kina është vëndi i cili shënon numrin më të lartë të të vdekurve, ndërsa ditët e fundit janë registruar edhe shumë të prekur në Italië. Në shtetin fëqinj, raportohen 132 të infektuar dhe 2 persona që kanë humbur jetën. Ky virus ka marrë vëmëndjen e të gjithë botës. Masat e mara janë drastike dhe ndërgjecimi për higjenën është i madhë. Së fundmi edhe një këngë për koronavirusin është duke qarkulluar në Youtube dhe në rjetet sociale. Kënga është produkti një grupi muzikor kines të cilat kanë thyrë gjdo limit dhe janë klikuar më së shumëti vetëm këto ditët e fundit, edhe pse publikimi i saj është bërë më 31 janar. Në këngën e tyre, ata shfaqin mesajët të ndryshme për koronavirusin, nga ndërgjithsimi i sëmundjes deri të klajmet e reme, apo edhe kujdesin që duhet të tregojnë.